këtë fund vit, Anolia sjell super oferta në të gjithë gamën e produkteve. Grila deri në 45% ulje. Mokete deri në 65% ulje. Tapete deri në 68% ulje. Parket laminat deri në 18% ulje. Shtresa viniri deri në 30% ulje. E jani të zbuloni ofertat tek Anoria. Gati. Pra, erdhe e momenti ditës. Të parët ishin Laura dhe Andi. Ata kërkonin të bënin një dasëm aq të madhe sa tezja dhe halla të ulen larg, sepse nuk flasin bashk. Rasti dytë ishte Eva, që dëshironte të mobilonte shtëpinë sepse një mistreci të vogël nuk i pëlqente. Qartë. Miratohen. Mbaruam? Ka shpejt? Punët e mira bëhen shpejt e shpejt, prandaj krijuam Kredin Express me normë interesi 3%, pa kolateral, pa dokumenta dhe me aprovim brenda 24 orëve. Ne jemi OTP Bank dhe tek ty shohim më të mirën. Imagine festave, ashtu si do ti, sepse të dhurojmë edhe 2021 me paketat fit që mund të përdorësh si të duash. Na vizito dhe aktivizoje në çdo dyqan. Gëzuar nga Telekom. Bëj një birë të vogël, lutem. Ja, jo, ma bëj të madhe. Se çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur kjo që sapo pagova faturën e dritave dhe mundesh të paguaja edhe një taks për televizion. Dhe për këtë televizion, RTS. Dhe që e mori. Çfarë ka transmetuar RTS-ja për ne? Dokumentar për shembull? Ezëm se po. Film artistik, teatr. Edhe ju keni qenë aktor në disa prej tyre, apo jo? Dakord, dakord. Filma, dokumentar, teatr, tjetër, çfarë ka transmetuar? Ndeshjen e kombëtares. Dakord. Edhe këto i ka transmetuar. Tjetër? Kampionati Evropian. UEFA Europa League. Kampionati Botror. Moto Grand Prix dhe Euroliga. Formula 1. Aeronautikën. Sport. Lajme. Revistën televizive. Po, dakord. Po, parlament. Kudo? Radio Tirana 1, 2, 3. Radio Dramatizime. Si? RTS 1, RTS 2, RTS 3, RTS Film, Shqip, Sport Plus. RTS Muzik. Orkestra Simfonike. Radio Tirana Klasik. Festival në Këngës. Eurovision. Njerëz të papër. Radio Pralla, Telepuçko, për fëmijën tim, RTS Fëmijë. Faqe Libri. Jam grua. Ditë të mbarë. E, po si. Bibliotek. Me Bledin. Artes. Për 58 vjetësh, trupet dhe shëndetit. Fletoria zyrtare. Në kokë, po jo në tim. Mirëmëngjes, Shqipëri. Hapësirë Blerët. Auditor Arsimi. E, po, po. Parashikimin e motit. Seriale televizive. Komedi! Komedi? Përball. Pazitja ime. Java në RTS. Çfarë?
gjyshet milionere. Dakor, dakor, po përveç këtyre, përveç filmave, dokumentarve, lajmeve, Formula 1, UEFA Europa League, kampionati botëror, lojrave olimpike, festivali këngës, Eurosong, parlament, Masterchef Junior, mirëmëngjes Shqipëri, gjyshet milionere, për ball, java, bibliotek, ditë të mbarë, pas ditja ime, RTS2, RTS3, RTS Shqip, RTS Film, RTS Muzik, RTS Fëmi, RTS Parlament, RTS Sport, RTS Plus. Po drejt që e mori më thoni, çfarë tjetër ka transmetuar për ne RTS-ja? Dekoderin e radio televizionit shqiptar e gjeni në të gjitha pikat e postës shqiptare. Ai mundëson të shihni programe televizive me cilësi më të mirë zëri dhe figure. Përveç paketës prej 14 kanalesh të RTS-s, mundësohen dhe kanalet kombëtare, Klan, Top Channel, Klan Plus, Vision Plus, si dhe të gjitha kanalet rajonale dhe lokale. Pa kartë apo abonim, të gjitha falas, në të gjitha pikat e postës shqiptare. Për çdo problem që mund të keni, telefononi në numrin ton 04-222-84-24. Mund të na kontaktoni gjithashtu në faqen ton zyrtare rtsh.al ose në Facebook rtsh Radio Televizioni Shqiptar. Të gjitha kanalet falas me dekoderin e rtsh-s. Familjet e dëmtuara nga tërmeti ka nevojë për të gjithë ne. Ti mund të ndihmosh duke klikuar në www.evisalbania.al/dhuro. Ndihmo edhe ti nëpërmjet eAlbania. Përdorni shërbimin duke plotësuar të dhënat tuaja dhe shumën që do të dhuroni. Kaloni në procedurën e pagesave online me kartë krediti ose debiti dhe realizoni pagesën. Kontributi i dhënë nga ana juaj do të përdoret nga emergjenca civile në ndihmë të të dëmtuarve nga tërmeti. Shqipëri solidare. Cini e tje? Ate që është në sulm. Bravo! Penalti për... Penalti! Penalti për shumë! Penalti! Si abonimi ju e kam baruar, më bërë. Tomas, mundohet nga përshin që ka abonimi shpesë e iku për... Qa abonimi me bakë theke rëtë shë... Se e për të shë, ja. Sa rëtë shokimi këtu? Iku penalti e o burë. Nise, cikaleshi, goditja dhe... Theje të RTS. Me RTS, abonimi juaj nuk mbaron kur. Me RTS tani, televizioni vjen tek ti. Kudo, në çdo qast, nga çdo pajisje. Ndiq programet argëtuese, informuese dhe edukuese, bashkë me shumë ngjarje elitare sportive nga vendi e bota. Teknologjia e gjeneratës re, shërbimi i llojit OTT më i suksesshëm në Shqipëri. Numër e kot shkarkimesh dhe cilësi e padiskutueshme transmetimi. Aplikacioni që sjell në smartphone-in tënd, tabletin apo smart TV-n, të gjitha kanalet e rrjetit të RTS. Kjo e shoh thjesht e vetëm si një përgjegjësi të madhe, jo si anormalitet në demokraci. Spak. Ti këto bosh ndërto? Tjetër gjithë çan pëlqen, po ti për mua je shëndik gjithandaj. Po ti apo ndosht sot është e hapur. Serbia është ka kërku falje ende për ato që i ka bërë në Kosovë. Nuk jam fare kundër Bashkimit Evropian, për kundrazi. Kur ju dëgjoni shprehjen e
bashkovasës, feja shqiptare të Shqiptaria, të unifikuar në kauzën tonë kombëtare. Ne jemi ata, shikohemi në emisionin e radhës. Nëse doni të informoheni shpejt për atë që ndodh çdo ditë, në çdo moment, mjaftojnë vetëm 100 sekonda në celularin tuaj. E kape? Gjithçka që ndodh në vetëm 100 sekonda. Na vizitoni në rtsh.al, Facebook RTSH Radio Televizioni Shqiptar, Instagram RTSH Official, Twitter RTSH Official. 100 sekonda lajme. Lajmi vjen aty ku je ti. Ndryshe nga parashikimet, skuadra e 17 ndorit jo vetëm që i bëri një rezistencë të... Pa. Edhe thonë pastaj se nuk dalin ëndrat. Jo të tjerë ngrohnin diell. E ka i lektor? Së tim, të kuderat. Pa e shikon me se ka ndodhur me të bërë, ja shikon, urdo. Ne. Ne. Karem, kolera, karem. Kanal ndiqen vetëm me dekoderin DVB2. Alo, dit. Do të turoj një dekoder. Dekoderat i gjeni në postën shqiptare. Në përmjet dekoderit DVB2, ju keni mundësin të ndiqni më shumë kanale, se zdo të du tjetër të t'kiloj në prej. Pa, pa! Po shqiten dekoderat! Mjafton vetëm një klik një telekomandë. Kontrole! Ndërëm që auto është ullu! 12 kanalit televizion të rritit të rritit të rritit të rritit. Si dhe të gjitha kanalit e tjera papages. Ma në fëmë, unë regullu! Dekoderi RTSH-s, DVB-2, e gjeni pranë postës shqiptare. Cini e dje? A, te që është në sulm. Bravo! Penalti për... Penalti! Penalti për shumë! Penalti! Si abonime juaj kam baruar, më burë. Tomas, mundohet nga bëshin që ka abonime shpesë e iku për... Po, qa abonime me bak theker të shë... Pse, je për të shë, ja. Sarë të shokimi këtu. Iku penalti e o burë. Nisë, Cikaleshi, goditja dhe... Feje të RTSH, me RTSH, abonimi juaj nuk mbaron kur. Me RTSH tani, televizioni vjen të këti. Kudo, në çdo qast, nga çdo pajisje. Ndiq programet argëtuese, informuese dhe edukuese, bashkë me shumë gjarje elitare sportive nga vendi e bota. Është me Transmetikli, aplikacionin që sjell në smartphone-in tënd, tabletin apo smart TV-n, të gjitha kanalet e rrjetit të RTSH-s bashkë me radiot. Bujda elektronike e programeve, elektroson më shumë rikthimin sipas dëshirës për të informuar të ndjekur kanalin dhe programin që ti do. Vendi dhe koha s'kan më rëndësi. Kur ti ke RTSH tani. Nëse ende se ke, shkarkujemi njëherë në Play Store apo App Store. RTSH tani. Televizioni në majtë të kishtave. Muzika.
Dekoderin e radio televizionit shqiptar e gjeni në të gjitha pikat e postës shqiptare. Ai mundëson të shihni programe televizive me cilësi më të mirë, zëri dhe figure. Përveç paketës prej 14 kanalesh të RTS-s, mundësohen dhe kanalet kombëtare, Klan, Top Channel, Klan Plus, Vision Plus, si dhe të gjitha kanalet rajonale dhe lokale. Pa kart apo abonim, të gjitha falas, në të gjitha pikat e postës shqiptare. Për çdo problem që mund të keni, telefononi në numrin ton 04-222-84-24. Mund të na kontaktoni gjithashtu në faqen ton zyrtare rtsh.al ose në Facebook RTS Radio Televizioni Shqiptar. Të gjitha kanalet falas me dekoderin e RTS-s. Në RTS është koha e 31 minutave, më shumë se lajmë. Janë minutat ku problemet tuaja të përditshme do t'i shohim më qartë, më thellë dhe besojmë më mirë. 31 minuta të një emisioni që do t'analizojë në mënyrë të pavarur dhe të guximshme. 31 minuta janë koha e gjithë shqiptarëve për të rrëfyer së bashku me ne për jetën e tyre. Në 31 minuta, flet qytetari dhe dëgjon e jep llogari pushtetit. Në ndihni të mërkurën në orën 20:35. Provuar shijen e vërtet të picës. Giardino della Pace. Çfarë pret për ta provuar? Class Events ka aftësinë për të transformuar gjithçka në një mjedis magjik, ku stili, kreativiteti dhe përsosmëria bëhen bashkë për t'i dhënë formë dëshirave tuaja. Nëse dëshironi të siguroheni, ka vetëm një emër, Sigal, Unika Grup Austria. Ju urojmë gëzuar festat. Në këtë mbretëri emrash, ne mbajmë kurorën shqiptare. Argjendari, Piro. Kur ke për të bërë punë të rëndësishme, zgjohesh herët në mëngjes. Dhe ti pranon çdo ndihmë të mundshme për të zgjuar dhe për të gjetur energjinë. Në çdo skenar spektakli apo çdo takim biznesi, ka gjithmonë pak kafe të punë. Këta italianët janë fantastik, o zotë sa të mire kanë bërë këtë Michelin. Vetëm pasi pi Kimbo, marë energjinë që më duhet. Napoli, kryeqyteti i kafes në botë, dhe Kimbo është mbretëresha e kafes ekspres. Kimbo, aroma që na bashkon. Ardeno, lider në mobilim. Arredojmë shtëpi, bare, restorante, shkolla, qerve, hotele dhe ambientet të jashtme. Tipari ndalues, garancia dhe cilësia e produktit, asistencë dhe konsulencë në arkitekturë, si dhe zbatim e montim nga kompania në afatet e caktuara. Produktet tona i gjeni kudo në Shqipëri, Kosovë, Greqi, Itali e Malë të Zi. Ardeno, arti i mobilimit. Lazeri Soprano Titanium, prodhimi vitit 2019 nga Alma Laser, fjala e fundit e teknologjisë.
vjen për herë të parë në Shqipëri, vetëm në Talis Beauty and Spa, e provuar klinikisht pa efekte anësore dhe me garanci të përjetshme. Tre gjatësi vale, dy aplikues në të njëjtën kohë dhe sistemi ftohës e bëjnë procesin të jetë 40% më i shpejtë, pa dhimbje dhe tepër komfort. Për çdo lloj lëkure, në çdo kohë dhe në çdo stin, edhe pasi kemi marrë rrezë dielli. Talis, all favors of being perfect. Viti 1988. Bota feston. E fillon me ecë me hapa të shpejtë. Derisa në botë zbulohet interneti, Kosova po përjeton të momentet më të vështira në historinë e saj. Bill Clinton dhe Amerika na ndihmojnë për çlirim, e ne miqsohemi me ta për jetë. Filmi Titanic i thën të gjitha rekordet botërore, e në këto vite të vështira, por me plot shpresë, lindëm edhe ne, HIB Petrol. Sot, çdo rrugë tim fillon me HIB. Ne shihemi çdo ditë që 30 vjet lëvizim së bashku. Shkojmë në çdo qytet, fshat, mal e det. I ndjekim dhe i plotësojmë dëshirat e atyre që i duam më së shumti. I bëm 30 vjet, por ky është veç fillimi. HIB Petrol, 30 vjet së bashku. Që në fëmijëri, më është dashur gjithmonë të zgjedh. Ta pres suksesin apo ta kërkoj atë? Ta lë pasionin të rrjedh vet apo të luftoj me veten? Sepse unë e di çfarë është më e mira për mua, të mos qesh. Dhe unë e kam bërë zgjedhjen time. Zgjedh Diamond Dental. Për dhëmë të fortë e të bukur si diamanti. Unë dua një olje të rohat dhe do të nxeht. Shëndet. Shëndet paç. Me olje të rohat. Olje të rohat. Kundër gripit, ftohjes dhe kolës. Shëndet paç me Oledro Hot. Përpara përdorimit lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rrezikët ose efektet e padëshiruara të mundshme. Gëzuar festat. Fibank, cilësia vjen e para. Premium Food. This is the first day of my life. Swear I was born right in the doorway. Yours is the first face that I saw. I think I was blind before I met you. And I don't know where I am, I don't know where I've been, but I know where I want to go. Imagjinoni një botë ku secili prej jush ka përkujdesjen mjekësore më të mirë. Jemi me ju që në hapat e parë. Ju qëndrojmë pranë me profesionalizëm dhe përkushtim. Aplikojmë idet dhe teknologjitë më të avancuara për t'ju ofruar një trajtim të saktë dhe të personalizuar. Sepse secili prej jush është unik. Ky është premtimi ynë. Të kujdesemi për këtë brez dhe ata që do të vinë. Intermedica.
Life needs care. Ky është djalin. Ai ndoron të bëhet një artist. Unë mbështes atë ashtu si vejm shoq që punon jashtë vendit. Nuk është e lehtë të jetoj në distancë, por ai aty është për ne. Ai dërgon para në shtëpi me MoneyGram për të realizuar ëndrrën e djalit tonë. Tani djali ynë mund të pikturoj një të ardhme më të mirë. Ai na bën kaq krenar. MoneyGram, ju sjellim më afër. Richmond Hotel, i vendosur në zemër të qytetit të Korçës, me një investim dhe shërbim maksimal, ju fton të kaloni netët më fantastike në Korçë. Mos harroni, çdo mëngjes ju pret një vakt i gatuar plot dashuri. Prisni se ka akoma. Nëse ju zgjidhni të kaloni natën në suite, ju ofroj momente të lumtura dhe çlodhëse në jacuzzi. Zgjidhni vetëm datën, për të tjerat mendojmë ne. Na gjeni në adresa pedonale, ngjitur me bashkinë Re Korçë, ose vizitoni faqen tonë richmondhotel.al. Rezervoni fundjavën tuaj në numrin e telefonit 069 330 0055. Richmond Hotel, it's never too late to make memories. Qëndrim të këndshëm. Vendi im plot dia, me zi presme u kthy, të gjurmët e mia të para, aty ku aroma e tokës më flet. Njerëzit e dashtëm, të mbushur plot me jetë, sa më kishin munguar. Dhe ajo, shija e paharrueshme e kujtimeve të paharrueshme. Ajo që dikur ndërronim, sot në mblem bashkë, njësoj si atëherë. Bira e kujtimeve të paharrueshme. Peroni. Sig dhe Insig ju uron ditë begata dhe një vit të ri të mbushur me paqe dhe mbarësi. Zoti i bekoft shqiptarët. Të kemi sjell një dhuratë si shenjë falënderimi për ndihmën tënde. Je e para që e merr dhuratën nga Alp Telecom për vitin 2020. Unë vites të kem gjërat e para. Kisha dëgjuar për këtë ofertën që i ka të gjitha. Këtë herë i ke të gjitha të gjitha. Sepse me Alt Telecom 2020 do të jetë një vit plot me dhuratë. Merë Super Mix Internet dhe përfito 100 minuta kombëtare e ndërkombëtare falas në fix. 10 GB falas në celular për plot 2 vjet resht. Si dhe modemin, falas. Alt Telecom, me ju të parët. Që përreni akoma? Ikri pra!